Vetëm 100 deri 150 qytetar kanë marrë pjesë në protestën e sotme në Shkup të organizuar përmes rrjeteve sociale. Shumica e protestuesve ishin adoleshentë, të cilët nuk i dëgjuan apelet e subjekteve politike dhe fetare që të mos protestohet. Edhe apelet e qytetarëve më të moshuar shqiptar të Shkupit ishin që të mos protestohet për shkak të paralajmërimeve se protestat mund të keq përdoren. Ata kërkuan që të lihet hapësirë subjekteve politike në adresat të cilave shprehen akuza serioze. Për neve, pa asë për Macedonë në këtë. Shkur të Shqipë. Ne jemi për bashkëtis. Nëse nuk dëshiron pala Macedonë, se, në thojza, të gjithë nuk janë, janë disa grupe të iniciuara, nga Beogradi, nga Sofia, nga Greqia, nuk e dimna. Për ne jemi për bashkëtis. Nëse pala Macedonë, se nuk dëshiron bashkëtis, në të atregojtë. Me gjitha të një grup të rinjësh nuk dëgjuan këto apele dhe pando një organizim nisën marshin drejt qeveris duke brohoritu RÇK, Shqipëri etnike dhe duke kënduar këngë patriotike shqiptare. Protestuesit u ndaluan 100 metra për para qeveris nga forcat e shumta policore që ishin barrikaduar tek qendra tregtare Most. Duke parë se nuk mund të kalojnë kordonin policor, turma e të rinjëve u kthye sërish në drejtim të xhamis Jahja Pasha, prej ku kishin filluar protestat. Gjatë kthimit në disa vende gjuajtën me gur drejt policisë, mirë po policia nuk e vlerësoi të nevojshme të kundërpërgjigjet. Në këtë rast u demolua një stacion për pritjen e autobuseve urban dhe disa dyqane. Sipas dhënësit të Ministrisë së Punëve të Brendshme Ivo Kotevski, gjatë protestave janë lënduar dy policë, ndërsa nuk ka informacione për të lënduar apo për të arrestuar nga radhët e protestuesve.